15 vjet pas shpalljes së pavarësisë nga Serbia, Kosova lufton ende për të bërë anëtare shumë organizatave ndërkombëtare. Në të njëjtën kohë e ka të vështirë edhe të njihet nga më shumë vende të botës. Aktualisht shtetin më të ri në Evropë njohin mbi 100 vende, apo rreth 60% e anëtarëve të OKB-s. Shikues të nderuar, përshëndetje, mirë se vini në edicionin e ri të ekspozes. Unë jam Valona Tela. Kur Kosova ka shpallur pavarësinë më 17 shkurt të vitit 2008, presidenti atëhershëm i Shteteve të Bashkuara George Bush ka thënë se historia do të tregojë se kjo është gjëja e duhur për paqen në Ballkan. In its declaration of independence, Kosovo committed itself to the highest standards of democracy, including freedom and tolerance and justice for citizens of all ethnic backgrounds. These are principles that honor human dignity. They are values America looks for in a friend. And soon we will establish full diplomatic relations with the new nation of Kosovo. SBA e njohu pavarësinë e Kosovës një ditë pas shpalljes së saj, po atë ditë shteti më i ri u njoh edhe nga Shqipëria, Franca, Mbretëria e Bashkuar, Turqia, Afganistani e kështu me radhë. Sot lista e njohjeve e publikuar nga Ministria e Jashtme e Kosovës numëron 117 vende. Gati gjysma e tyre u siguruan në vitin e shpalljes së pavarësisë më 2008. Ritmi më pas nisi të ngadalësohet përkundër faktit se gjykata ndërkombëtare e drejtësisë konstatoi në vitin 2010 se pavarësia e Kosovës nuk e shkel të drejtën ndërkombëtare. Opinioni i saj këshillues ishte përgjigje ndaj pretendimeve të Serbisë se pavarësia e Kosovës paraqet shkelje flagrante të integritetit të saj territorial. Por Serbia në fakt e humbi administrimin e ish-krahinës qysh në vitin 1999 kur bombardimet e NATO-s i dhanë fund luftës së saj në Kosovë. Kosova u vua të botë nën administrimin e Kombeve të Bashkuara dhe gati një dekadë më vonë, me mbështetjen e SBA-s dhe të shumicës së shteteve evropiane, shpalli pavarësinë. Deputetet e Kuvendit Kosovës sot me 17 shkurt 2008 shprehen vullnetin e tyre dhe përmes tyre vullnetin e qytetarëve të Kosovës për Kosovën shtet pavarur, sovran dhe demokratik. Pesëmbëdhjetë vjet më vonë, Serbia nuk e njeh pavarësinë e Kosovës dhe marrëdhëniet mes dy vendeve mbeten të tensionuara. Ky fakt, sipas disa ekspertëve të marrëdhënieve ndërkombëtare, e lë Kosovën në vendnumrim jashtë organizatave të rëndësishme ndërkombëtare dhe pa numër më të madh njohjesh. Për ekspozen flet Peter Çermak nga shoqata për çështje ndërkombëtare çekis. When nothing changed in the relations between Kosovo and Serbia over these 15 years, in fact, there was not really a reason for these states which were undecided to change their position. Njohja e fundit që mori Kosova ishte para 2 vjetësh nga Izraeli. Para saj, për gati 3 vjet, Kosova nuk u njoh nga asnjë vend. Dinamika e njohjeve në fakt u ngadalësua nga viti 2015. Çermak thotë se kjo dinamik ka qenë e pritur. Një pjesë të fajit për këtë ai u ahedh edhe autoriteteve të Kosovës që, siç thotë, nuk e zbatuan marrëveshjen e Brukselit për normalizimin e marrëdhënieve me Serbinë. Konkretisht pjesën për formimin e asociacionit të komunave me shumicë serbe. Kjo, sipas tij, i ka dekurajuar sidomos 5 vendet mosnjohëse të BE-s, Greqinë, Spanjën, Rumaninë, Slovakinë dhe Çipron, të cilat nuk duan shtete me probleme të tilla në radhët e veta. Çermak thotë se është e rëndësishme që Kosova të bëjë kompromise për normalizimin e marrëdhënieve me Serbinë dhe anasjelltas. So if there is a lack of agreement between Pristina and Belgrade, it would probably have implications for the non-recognition of the EU member states. And this is something which is very important for Kosovo, because if Kosovo declares EU integration and Euro-Atlantic integration as its primary foreign policy objective, this cannot be really implemented without these 5 EU member states. So this is where I see the most dangerous potential of failing to reach an agreement, that
Kosovo's path into the European Union will be blocked for 30 years. Qëndrim të ngjashëm ka edhe Stefan Lene, ish përfaqësuesi i Bashkimit Evropian në negociatat për statusin e Kosovës. I think there are basically three motivations for not recognizing Kosovo. One is countries that are generally skeptical on Western initiatives. I would say China is a case in point, India, South Africa. Then there are countries who have a special affinity friendship with Serbia, that is Russia, clearly, to some extent, maybe also Greece. And then there are countries who have themselves issues with minorities, unresolved status questions, and therefore have internal political reasons why they are not moving forward. And this is clearly Spain, Cyprus, case in point, Romania up to a point, Slovakia possibly too. So there are different mixes of motivations, and I'm somewhat doubtful, I would hope so, but I'm somehow doubtful that if Serbia does not clearly recognize Kosovo's independence, that these countries who have major internal problems, like Spain, like Cyprus, will do so themselves. Një qëndrim ndryshe ka Leon Hartwell, bashkëpunëtor i lartë në Shkollën e Londrës për Ekonomi dhe Shkenca Politike, si dhe në Qendrën për Analiza të Politikës Evropiane. Duke folur për ekspozen, ai thotë se përpjekjet e deritashme të komunitetit ndërkombëtar për të normalizuar marrëdhëniet midis Kosovës dhe Serbisë nuk kanë dhënë rezultate. Sipasi është koha të mendohet për alternativa që do t'i sillnin njohje Kosovës dhe do ta përafronin atë me strukturat euroatlantike. I would argue that it's important for the 5 EU countries that are not recognizing Kosovo to actually recognize Kosovo. So it's important to get Spain, Slovakia, Cyprus, Romania, and Greece on board, because I think that would actually open up an opportunity for Kosovo to join both the EU and NATO, which will remove the problem of insecurity between Belgrade and Pristina, irrespective of whether Serbia recognizes Kosovo or not. Në 5-6 vjetët e fundit, Serbia ka bërë edhe fushat për çnjohjen e Kosovës. Dhe Lene është i bindur se kjo ka ndikuar që të ngadalsohet ritmi i njohjeve. Well, I think Serbia has had a very active campaign to de-recognize Kosovo with some limited success. But ultimately, personally, I think the Serbs believe only about 84 countries really recognize Kosovo, whereas the Kosovo Foreign Ministry says 117 countries do. Hartwell thotë se Kosova nuk ka ndonjë rrezik nga çnjohjet që Serbia pretendon se kanë ndodhur. Sipas tij, pasojat janë vetëm simbolike. I think the consequences of any withdrawal of recognition depends on which countries we're talking about. Now, Serbia claims that Somalia, Burkina Faso, Gabon, Eswatini, Libya, Guinea, Antigua, and Barbuda, St. Lucia, and the Maldives withdrew their support for Kosovo. I honestly don't think any of those countries have substantial economic or political weight in relation to Kosovo. So I would argue that Serbia's claim that these 9 countries withdrew their support is one big nothing burger. The impacts on Kosovo are more symbolic rather than anything significant. Udhëheqësit politik të Kosovës thonë po ashtu se cilësia është më e rëndësishme se sasia. Në mesin e vendeve që njohin Kosovën janë 22 nga 27 vendet anëtare të BE-s dhe 26 nga 30 vendet anëtare të NATO-s. Lojtarë të mëdhenj përfshirë SBA-n, Japoninë, Korenë e Jugut, Australinë dhe Arabinë Saudite e ka njohur gjithashtu shtetin tashmë 15 vjeçar. Nga Ministria e Jashtme e Kosovës nuk japin detaje nëse janë duke lobuar për ndonjë njohje të re ose jo, por një gjë është e sigurt, mosnjohjet në një mënyrë ose tjetër e pengojnë Kosovën nisur nga lëvizja e lirë deri te antarësimi në organizata të ndryshme ndërkombëtare. Një hulumtim që ka publikuar Instituti Kosovar për Kërkim dhe Zhvillim të Politikave Kipret në vitin 2021
ka konstatuar se Rusia, përmes deklaratave, konferencave për shtyp dhe artikujve të ndryshëm, është duke bërë fushat agresive kundër Kosovës. Sipas Kipredit, Rusia vazhdimisht tenton t'i dëmtojë themelet e shtetësisë së Kosovës duke synuar që të minimizojë edhe angazhimin e perëndimit në Kosovë. Rusia, një nga mbështetësit më të mëdha të Serbisë në arenën ndërkombëtare dhe me të drejtë vetoje në Këshill të Sigurimit, e pengon anëtarësimin e Kosovës edhe në Kombet e Bashkuara. Kosova nuk është ende as antare e Bashkimit Evropian, Organizatës Botërore të Tregtisë, Organizatës Ndërkombëtare të Policisë Kriminale e të tjera. Por gjatë 15 vjetëve të pavarësisë, ajo ka arritur të antarësohet në disa organizata ndërkombëtare, në mesin e tyre Banka Botërore, Fondi Monetar Ndërkombëtar, Banka Evropiane për Rindërtim dhe Zhvillim, Komiteti Olimpik, Federata Evropiane e Futbollit dhe Federata Botërore e Futbollit. SBA me mbështetjen e secilës Kosova ka shpallur pavarësinë në vitin 2008, thotë se Kosova, ashtu si edhe Serbia, duhet të bëjnë kompromise të vështira për t'i normalizuar marrëdhëniet. Bisedimet mes tyre, sipas Washingtonit, duhet të përfundojnë me njohje reciproke, e cila do t'ju hap rrugë të reja si Prishtinës, ashtu edhe Beogradit. Shikues të nderuar, kaq për këtë edicion të ekspozes. Unë ju falenderoj për vëmendjen dhe ju ftoj të vazhdoni të përcjellni Radion Evropa e Lirë në webfaqen evropaelir.org, si dhe në rrjetet sociale Facebook, Twitter, Instagram dhe YouTube. Bashkë takohemi të premten ardhshme, mirëmbëjtje.